Ministreja Kulturës drejtuar nga Ministreja Elva Margariti abuzoj me projektin për rivitalizimin dhe rikualifikimin e teritorit e ishkino studios Shqipria e Re. është kjo shkelja që konstatoj pas një auditi që bëri kontroli lartë i shtetit e Ministrinë e Kulturës për tenderin me fond 155 milion leg, zhvilluar më 15 gusht të vitit 2022, pas anulimit më 21 qërëshor të ati viti, Nga auditimi KLSH ka konstatuar se ka pasur abuzime me vendosin e kriterieve për operatorët, të cilat nuk janë argumentuar dhe disa nuk janë në përpjestim afsin zbatuese, natyren dhe vlerën e kontratës. Kriteret kualifikuese janë konstatuar në kundërshtim me vendimin e këshillit të ministrave për procedurat e përzgjedhjes së subjekteve të pajisura me licens për projektim, zbatim, mbikqyrje dhe kolaudim në pasurit kulturore, për kryrje në investimeve me fonde publike në pasurit kulturore. Si pas shpaljes në pikën 3.5 kërkohet që operatori ekonomik për realizimin e punimeve do të ketë një arkitekt pejsajji dhe një ingjinier pyjesh, por kjo kërkes nuk është në përputhje me natyren e kontratës pasi në hapsiren ku do të zhvillohet projekti nuk është e nevojshme një arkitekt pejsajji për shkak se projekti është i realizuar nga projektuesi dhe duhet vetëm të zbatohet nga ofertuesi me antë ingjinierve zbatues që a i disponon. KLSH konstaton se kërkesa për inxinjer pyesh nuk është e nevojshme dhe në përputhje më natyren e prokurimit, për shkak se në ambjendet e jashtë të Ministrisë të Kulturës nuk ka pyll, por thjesht një hapsir të gjelëbër, po ashtu nga auditimi dokumentacioneve të operatorit të shpallur fitues, konstatohet se oferta ekonomike rezulton e pasak, duke mos vendosur qmimet në të gjitha zërat e preventivit. Rëth një e treta zërave të preventivit u mungon oferta qmimeve për katse. Vlera në total e qmimeve të ofertuar në 2 të tretën rezulton sa vlera e ofertës që është palur fitues. Oferta ka rezultuar me gabime dhe të paptësuara me të qmime, por nuk është skualifikuar nga Komisioni i Vlerësimit të ofertave për shkakt të kontratës qmim total. Nga Komisioni nuk janë kërkuar së qarime ose argumentime për këtë fakt të cilat më pas kanë sielve prime në kundërshtim me kontratën gjatë e ekzekutimit të punimeve. Si pas kontrolit të lartë të shtetit, amendimi kontratës është në kundërshtime kushtet e përgjithshme dhe të veçanda të kontratës të punimeve, pas i konstatohet se është i tërsuar loj dhe e tipi kontratës, duke përfituar operatori ekonomik një vlerë shtes prej 51.480 euro me të vëshë, të pa ofertuar, argumentuar dhe të pa mbështetur ligjërisht.